Specialistët për krimin komisariatin e policisë Shjakut, pasi punët mirë organizuar policore, kanë njoftuar se kanë finalizuar operacionin e koduar Binari Hekurudhër. Si rezultat janë ndaluar shtetasi Dominiko Ceni 21 vjeç, banues së Sukth, Jusuf Drenova 19 vjeç, banues së Sukth. Është proceduar në gjendje të lirë një iri 24 vjeçar me iniciale AN, banues së Sukth. Shtetasi Dominiko Ceni në bashkëpunim me shtetasin Jusuf Drenova, thekson policia, ndaluar me datën 30/9/2018, për motive të dobta kanë kanosur Maram Zjarri shtetasin me iniciale AV 17 vjeç. Në lidhje me këtë ngjarje, janë gjendur dhe sekuestruar në cilësinë e provave materiale dy armë zjarri automatike model 56, tipi Kalashnikov, të cilët policia i gjeti të fshehur në binarët e shinave të Hekurudhës së Sukthit. Sipas burimeve të sigurta, konflikti mes të rinjve kishte nisur për një orë, të cilën e kishte dëmtuar adoleshenti dhe më pas i kërkoheshin parat, të cilët ai nuk i kishte pasur. Për zgjidhjen e problemit të lindur më pas, janë përdorur progresim armët automatike të zjarrit. Policia ka konfirmuar se shtetësi AN, nga veprimet e dëmore, ka rezultuar se dyshohet se ka patur dieni për ngjarjen dhe nuk e ka kallëzuar. Lidhur me këtë problem, materialet i kaluan prokurorisë rreth të gjyqësorë të Durrësit për veprime të mëtejshme, për veprat penale kanosje dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve luftarake në bashkëpunim në ngarkim të shtetësve Ceni dhe Drenova, si dhe veprën penale moskallëzim krimi në ngarkim të shtetësit 24 vjeçar me iniciale AN.